Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha njoftoi nisjen e një platforme parlamentaro-qytetare përpara kryeministrisë, duke prezantuar këtë veprim si një kundërpërgjigje ndaj vendimit të majorancës për të kaluar direkt në votim ligjin e barazisë gjinore, pa lejuar diskutime në parlament. Qeveria u miratua pa debat, programi i saj pa debat, buxheti dje pa debat, të gjitha pa debat. Atëherë ne do të hapim platformën parlamentaro-qytetare para ndërtesës Këshillit të Ministrave. Si hapi parë, por ne ndaj këtij regjimi jemi të vendosur të qëndrojmë me të gjithë potencialin dhe forcën tonë. Ne nuk nënshtrohemi. Lideri i opozitës theksoi se kjo foltore nuk përbën bojkot të parlamentit, por një mënyrë për të vazhduar betejën dhe brenda sallës dhe komisioneve parlamentare, duke përballur atë që ai e cilësoi si mbyllje të gojës së opozitës. Bojkoti i parlamentit. Jo, po kjo do thotë se opozita do zhvilloj betejë dhe brenda parlamentit. Ajo ka të gjithë potencialin, të gjithë trashëgimin dhe kësaj dhune të pandërprerë, kësaj mbyllje goje të opozitës në parlament, ajo do i përgjigjet me mjete adekuate si në komisione, ashtu dhe në sallën e parlamentit. Ndonse nuk ka një datë caktuar për protestat, Sali Berisha nuk heq dorë nga përballja në sheshe me qytetarët deri në largimin e qeverisë. Protestat kombëtare janë tejet të vonuar dhe shpejti do komunikojmë para jush protestën e parë kombëtare dhe pastaj në vazhdim, ku ftojmë të gjithë ata qytetarë që janë të gatshëm të luftojnë për votën e lirë. Ndërkaq, lideri i opozitës lajmëroi se betejë kundër ligjit të barazisë gjinore nuk ka marrë fund. Partia Demokratike nuk pajtohet me këtë ligj. Do ndërmarrë të gjitha hapat kushtetuese, do rikonsideroj referendumin dhe çdo gjë të mundshme të nevojshme për anullimin e këtij ligji, i cili në fakt përmbys rendin juridik të shtetit shqiptar, mbasi rrezon të paktën 4 nene, 18, 22, 24 dhe nenin 54 të kushtetutës. Pasi rrezon kodin e familjes, rrezon kodin civil, kodet pra të cilat përbëjnë bazën juridike të shtetit. Opozita mbetet e vendosur në qëndrimin e saj kundër ligjit, duke theksuar se ai dëmton familjen dhe shoqërinë shqiptare.